Pak orë nga publikimi I listës së kandidatëve për deputet dhe lajmeve për debatin me Ditmir Bushatin, kryetari I Partisë Socialiste Edi Rama përballë gazetarëve zgjodhi të shigjetojë opozitën. Ka mundësi që oferta që I jep e djathta Partia Demokratike e Vlorës të jetë Leskua I KLSH-s që përpara Leskos Dashej është njeriu më esëll që ka Shqipëria. Kur shef gota e rakis Leskon, dehet gota duke e parë. Megjithatë ai shton se Ditmir Bushati është investimi I tij, por renditja në listë nuk varet nga performanca si ministër. Është vërtet Ditmir Bushati ka qenë një ministër I mirë. Sandër Leshi ka qenë ministër edhe më I mirë se Ditmir Bushati ditën e parë që u ndryshua si drejtuesi I Shkodrës, ka zbritur nga treni, nuk është shfaqur më në asnjë aktivitet. Për Fatmir Xhafajn, Rama shprehet se tashmë ish ministri I brendshëm e ka pranuar sfidën. Fatmir Xhafaj nuk ka kontestuar asgjë. Ka thënë qartësisht me dinjitet, unë do të marrë përsipër këtë sfidë. Pandeli Majko është personi që do qëndroj të kufiri atje. I ka dhënë Partia Socialiste gjithçka. Gjatë konferencës me gazetarët, shpesh edhe me tonet e acaruara, Rama u shpreh se lista është fituese dhe se do të ketë surpriza. Fronti I betejës nuk është tek emrat e parë në listë. Fronti I betejës është tek objektivi dhe tek objektivi shkon generali.